Një aksident automobilistik ka ndodhur në aksin rrugor Lezhë-Ril pas ditën e së martës, ku një makinë është përplasur me një ciklomotor në afërsi të një pike karburanti. Si pasojë e aksidentit ka marrë lëndime drejtuesi i ciklomotorit, i cili është transportuar me një herë për në spitalin rajonal të Lezhës, ku edhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia ka mbërritur me një herë në vendin e ngjarjes duke kryer edhe hetimet mbi shkaqet e këtij aksidenti. Të shumta janë aksidentet automobilistike në rrugët e Lezhës gjatë këtyre ditëve, kjo edhe për shkak të numrit të lartë automjeteve që hynë dhe dalin, sidomos drejt pikave turistike të Shëngjinit dhe të Talës.